Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Donaldi shkon në Maqedoni për të takuar fansat, i ndodh ajo që se kishim imagjinuar. Donald Vesha ka lajmëruar në rrjetet sociale se do të nisej drejt Maqedonisë dhe i ofroi mundësinë fansave që ta takonin në një nga qendrat tregtare të Shkupit. Nga videot e publikuara në rrjetet sociale nga vetë aktori, pritja që është bërë ka kaluar çdo parashikim. Shumë të rinj, vajza, djem, por edhe persona në mosh kanë shkuar për të takuar. Donaldi duket i emocionuar në postime që po qarkullojnë në rrjet, dhe me siguri ndikuesi kryesor që i bëri bashkë shumë njerëz është fama e Big Brother VIP që është ende eksperiencë freskët për aktorin, dhe turma mund të shihet qartë si një matës për famën e tij në këtë reality show. Donald Veshaj është tashmë një nga personazhet më të komentuar në mediat roz. Aktori gjatë qëndrimit të tij në shtëpinë e Big Brother VIP ka treguar talente të shumta, një ndërto dhe në pikturë, ku së fundmi ka pikturuar dhe portretin e heroit Ademi Ashari, gjest i cili ka fituar dhe më tepër zemrat e shqiptarëve.